këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Një studim i ri ka treguar se fjetja pasdite në kohë zgjate prej më shumë se 40 minuta rrit rrezikun e vdekjes së parakoshme. Studimi që ka përfshirë 300.000 anketuar ka treguar ndikimin e dërmitjes pasdite me zhvillimin e sindromës së metabolizmit, duke përfshirë obezitetin, tensionin e lartë të gjakut dhe kolesterolin e lartë. Sipas studimit, në dërmitjen e pasdites, njeriu në fakt dhe trupi i tij mendon se është në gjendje të ëndrrës së thellë, që rënjësisht ndikon në metabolizmin e tij. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.